A seven-nation army couldn't hold me back. I'm gonna rip it all, taking that time right behind my back. And if I catch you coming back my way, I'm gonna sell it to you. And that ain't what you wanna hear, but that's what I do. And the message coming from my eyes said, leave it alone. La vida es competición para enseñar ser campeón. La copa es la bendición, la ganará. Go, go, go. Como Caín y Abel, es un partido cruel. Tienes que pelear por una estrella. Consigue con honor la copa del amor para sobrevivir y luchar por ella. Luchar por ella, luchar por ella. Tú y yo, ale, ale, ale. Go, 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 ale, ale, ale. Arriba va, el mundo está de pie. Go, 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 ale, ale, ale. La vida es competición para ganar, ser campeón. La copa es la bendición, la ganará. Go, go, go. Como Caín y Abel, es un partido cruel. Tienes que pelear por una estrella. Consigue con honor la copa del amor para sobrevivir y luchar por ella. Luchar por ella, luchar por ella. Tú y yo, ale, ale, ale. Go, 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 ale, ale, ale. Arriba va, el mundo está de pie. Go, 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 ale, ale, ale. Tú y yo, ale, ale, ale. Go, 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 ale, ale, ale. Arriba va, el mundo está de pie. Go, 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 ale, ale, ale. Go, go, go. Hey. Në Top Arena na bën një vizitë speciale Urban Band! E Alesia. Nisi pa mbërko Top Arena dashur miq, ditë e fundit. Nesër kthehen emocionet e futbollit. Po emocionet ja u sjellim ne me Top Arena Top ditën që Arena, është pushim. sigurisht. Ja ku është Urban Band. Fal pak, fal pak. Dëgjoj tani. S'ka fare lidhje pseudonimi jot me këtë që bën ti kështu. Kërci, pse i thon kërci, ti ma shpjegoj çik? Ta them unë, apo? Kërci me ma kanë gjitë që i vogël, në klasë të kade, se isha shumë Afro mikrofon. Po.
Dërsa sot jam bërë bish fare. Urban Band, dashur miq, do jem bashkë me ne në këtë mbrëmje Top Arenës. Performanca javës kaluar si shkoi, çfarë reagime s'ka marrë? Super, na kanë thënë shumë fjalë të mira. Po? Dhe prandaj ardhëm prapë që ta përsërisim edhe një herë. Do bëni tani gjë tjetër nga ato. Po, do bëjmë. Pati në sto natyrë të lezetshme. Fajn e gati që pyte shparë. Urban Band, jeni gati të mbaj për gjithë kosa apo jo? Po! Rofshi, jeni të mrekullueshëm. Ratoni, mos i lizni këto gjërat, na i lini këto, se do i sekuestrojmë për 2 orë në dispozicion të Top Arenës. Pa u bërko nisim një tjetër puntat madhe, do ma lesh sot ta prezentoj. Pa tjetër. Divën e divave. Atë Antonella Berisha. Mirë se ju gjej, Manush, çfarë atmosfere, siç na ka hije. Alesja je si karamele sot. E meriton komplimentin. Faleminderit. Manush, kam 3 orë që kam marrë Top Channel sot që mos isha me vonesë si dje. Po flokët ku i ke lagur, apo është modeli? Lagi shiu pak, po. është modeli, dhe? Jam pak wet look sot. Qa është kjo? E lagur i bjen. Okej. Anglisht. Ta përkthen Alesja për më shumë. Manush, kam një të ftuar speciale, si gjithmonë. Me zi presim. Vjen nga Përputhen, sepse kemi bërë mungesa disa ditë, e din ti. Ftoj tani në studio, Arisela Leka! Mirë se vjen. Mirë se dzeta. Me keni pak shumë. Kjo është laçanja ime e preferuar, Manush. Zjarr është, zjarr. Si gjithë laçante e Mamursit, Kurbinit. Faleminderit. U quaj, direkt. Konstantin, të lutem, eja dhe shoqëroj këtë mikeshën të dhe derë ke vëndi tregoa detet e shpisa ashtu si s'ka ije. Ta ma këtu e kam plot me goca, s'kam më. Jo, qoj ke vëndi vetë, qoj ke vëndi vetë. Hajde, Konstantin, kapja dorë, gocën dhe shoqëroj. Shoqëroj unë ty që atuti. Mirë se vjen. Dop, Konstantin. Ishala se rëzoj të uj. Hajde, se i zoti shpis, kështu që të takon. Surpriza tjetër, Manush, jam unë, vetën person. Faleminderit. Na mjafton të një dhe është surprizë me sët madhe, mos tim ke sët e tjera, kështu që me Alesja Bami këtë ftuarit e tjerë të Nisim pa unë burko me të ftuarit e mbrëmjes, Edmond Spaho. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se vjen. Deputet i Partisë Demokratike që vjen nga një betejë fort në Korç. Mediokër, Një sekond. janë ata që kanë turp. Senjor, kemi fillu emisionin. Ne prezentoj të zotrin, kush është ky? Ja, shiko, u fut edhe në lojë. Nazar Kojmall. Mendova s'kom vjeta prezentoja për pak. Jo, dëgjoj këtë. Qa po i thoshe gocës? S'paut kërkoj ndjes, po ke parasysh të opinioneve. Jo, më s'po i thosha shumë, s'po të lëvdojnë aty e kupton. Çka po i thoja saj? Nuk lëvdoj. Nuk lëvdoj njeri, po ti e moderatori madh shumë. A më lemo, së vërë me mua tani. Gocës që po i thoje, gocës. Jo, nuk ka tani e pash gocën, po flise mirë për ty. Seriozisht e ke? Apo ti e për zotin? Shumë vonë ke E lam kësë të shpave cili kite nga i beteje fort në Korç, beteja politike. Tani ne gjemë gjithmonë këto krasimet të betejave politike me sportin. Për ta bërë dhe sportiv diskorset. Ku lujt atje? Mbrojtjen, sulm, se ja kalove Klopit atje, se Klopi i ku në shpiti jenë regu. Atje isha si lëvi, po për fat keq ati nuk eci. Kurse? Kurse ju eci? Ne arritëm objektive. S'pa o dashur miq, nga ata tifos Gjermanisë që vjen edhe kurum, sepse kemi gjëra për diskutuar. Debora Keci, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë mbrëma, shumë Debora është një mikeshe ka hershme e jona, tani drejton shumë sportin e fot Tiranës. Tiranës, klubit. Kështu që po merresh dhe me ato sportet që i kemi lënë çik në rrest, në përveç futbollit që kemi në vëmendje. Besoj kur më bën ftesën për të ardhur në emision, thash apo bon që kurse kam marrë drejtimin e shumë sportit e kam harruar fare futbollin. Po, pra merresh me tjera, dhe kjo është e rëndësishme, se ke dhe suportin ton. Çka ka një problematikë të rëndësishme si fillon shtatorin, aty një dy gjëra? Për momentin duhet thënë që ekipi olimpik që do marrë pjesë në përfaqësoj Shqipërinë në lojrat olimpike, shumica është pjesë e sportistëve të Tiranës, edhe për këtë jemi shumë të lumtur. Kështu që kanë edhe suportin maksimal të klubit. Për momentin jemi duke u fokusuar në përfaqësimin sa më dinjitos të ekipit olimpik, që për fat mirë është dhe
sportistë të Tiranës, dhe së dyti po bëhemi gati për sezonin e ri 2021-2022 të lojrave me dorë. Po plazhin që në maj e ke nis plazhin, si s'pash herë të Me thënë- panxirun ty. Jo, jo. Ti e gjysmën e vitit je çokoladë, tani do ma shpjegosh të. Jo, e dim se ka ndodhur kjo. Jo më pak se pak ditë më parë në qershor, organizuam garën e triatlonit në Fark, edhe duke qenë që unë jam pjesë e stafit organizativ, duke u marrë me përgatitjet e garës atje të kap dhe dielli, kështu që nuk është nga plazhi. Se ta kujton se këta e thon ku e shefti çokoladë. Hajde se do të shohin gjithë çokoladën tënde të lutem. Po. Hajde se ti e goca jonë në spektakleve, pavarësisht se ja ku e keni tempurën. Eja, kaloj edhe këtë ngushticën këtu. Opa! Edhe gjithmonë themi të vërtetën. Dëgjoj, më nxorre që më nxorre Dhe këtu. kishte sinimi. Hajde të lexojmë një kronikë në parë bashkë me Alesin Po, do edhe kemi flasim këtu. pak për gjysmë finalen e parë dhe kemi kronikën Itali-Spanjë. Le ta ndjekim deri kthehemi në studio. Nesër Itali Spanjë, për këmën ti për ti. Ishte kronika Itali-Spanjë. Manush se kështu bën ti dhe harruam të flasim për çunat tanë. Kemi Gzim Sinematin, Lorenzi Eminin, Redi Jupin dhe Elvi Sharën. Në mbrëma dhe mirë se erdhët. Si jeni njerë, jam shumë e lumtur se më janë bërë shumë çuna. Po më shtohen dita ditë. Po të vinë gjithë bëhen 8 veta, se po i llogorel. Të gjithë papin 9. Se papi çonion është staf. Hym ke kjo ndeshje se është me të vërtet interesante. Redi, nëse flasim repart pas reparti, cila skuadër është më e fortë tani? Një përgjigje e shkurtër është që mua më duket më e fortë Italia. Sepse në të gjithë elementet e një ndeshje teke, ka diçka më tepër. Por kjo nuk e bën favorite absolute. Pra, kjo është edhe pak me shije. Pra, në mendimin tim Italia ka një avantazh të vogël, sepse të gjitha elementet që Spanja i ka në posedim e topit, Italia e ka po në nuanca më të vogla. Pra, Spanja është një ekip që e mban topin mbi 65% me çdo ekip që luan sot përveç këtyre ekipeve të mëdha. Me ato ekipet të mëdha shkon te 60, 57, 58 që nuk është inferiore, posedim topin në raport me skuadrën tjetër. Tani Italia i ka këto shifra dhe numra me ekipet tjera me Spanjën. Sfida do jetë nesër, jo sfida, pyetjet është Italia do heqë dorë në mënyrë vullnetare dhe do merret me rinisjet, do ja bëj shterp këtë posedim topi Spanjës, apo të bëj një ndeshje ballhapur në cilët të dyja do përplasin brirët dhe kush e mban topin më tepër në mënyrë që të shkojë më natyrshëm te fitoria. Sepse posedimi i topit do ta kesh topin sa më gjatë, nuk është qëllim vetvete. Është një mjet që ti pastaj të arrish sa më shpesh te porta kundërshtare. Unë e bëj Italinë pak më tepër favoritet e kjo, edhe pse nuk është dukshëm, sepse besoj te mënyra se si e përgatisin italianët ndeshje direkte. Pra, si ata do përgatiten, po themi, për Moratën, pra si do e mbaj Chiellini me Bonucci Moratën, si ata do e bëjnë horizontal qarkullimin e topit Spanjës, si do bëjnë mbylljen e hapësirave midis mbrojtësve të krahut atyre të qendrës, pra që aty mos ketë vertikalizime, po themi, dhe në mënyrë që ai posedim topi i Spanjës të kthehet në hall për ata dhe në rinisje për këta. Kështu është përshtypja ime, sepse mund të ndodhë dhe diçka tjetër. Mundet Italia mos ta preki fare topin nesër, po themi të bëj atë që kanë bërë dhe ekipet e tjera kundra Spanjës. Me 2 kundër sulme, bëj golet. Me 2 kundër sulme, por në interes të Italia publikut... ka dhe plan B, C, D. Spanja një plan ka. Në interes të publikut, Manush, është, unë do doja shumë, që dyshoj që këtë ndodhi, që ekipet përplasin brirët nesër. Pra Italia... Po pra, tjeti ndeshje luftuar... Të futen për ta mbajtur topin ata. Pra jo të lënë topin Spanjës dhe të kthehen atje, sepse ne e dim që ata din ta bëjnë shumë mirë atë. Por kjo do bëjë një ndeshje të mërzitshme dhe jo ndeshje cilësore në cilën ekipet do e zarojnë gjithë potencialin që kanë. Pra, Italia mundohet ta mbajë ata topin sepse e kemi parë që edhe me ekipet të forta, po themi, si në ndeshjen e fundit me Belgjikën, kur donin e mbajnë topin italianët. Dhe Italia u vu vështirësi pikërisht në ato 20 minuta të fundit, në cilën hoqi dorë, mua më duk vullnetarisht nga mbajtja e topit. Pra ja la iniciativën Belgjikës, erdhi të mbrojë më poshtë me shpenzim pak më të vogël energjish dhe që të shfrytëzonte rinisjet. Por që për asnjë moment nuk i bëri këto dhe nuk është se i doli për mirë ajo tërheqje vullnetare. Ta nisim me Gzimin, pastaj do shkrim diskutimin e histori që ndodhi me Portugalinë me Belgjikën, që e dorëzoi Belgjika lojën e saj dhe për herë të parë Belgjika nuk donte as fushën as topin.
dhe u të roqë, po janë llogari, pragmatizëm në futboll. Unë do të thoja Manush që italianët do të guxojnë nesër t'i marrin topin Spanjës, sepse në Albanin fjalinë e fundit tha kush do të mbajë topin. Domethënë kjo është betejë për topin. Dhe nëse ai do të hyjë në histori Mancini që ka ndryshuar filozofinë e lojës, është që ata nesër duhet ta zotrojnë me Sushën. Këto dy ekipe janë në ndryshime sipër. Njëra ka ndryshuar moshën, që është ekip shumë i ri, tjetra ka ndryshuar filozofinë e futbollit, që është futboll tjetër që Itali që nuk i ngjan Italive. Prandaj e duan gjithë. Italia, përveç mbrojtjes Italia, moshë 3 ka. Edhe Italia moshë 3 ka, por Spanja ka më të ndjeshme ndryshimin. Në Spanjë shikoja sot një informacion që vetëm 2 veta kanë ngel nga Spanja e famshme. Dhe për atë ndeshje që quhet Dita e Akmarrjes për italianët 4-0, kam dëgjuar një koment të Xavi dhe të Iniestës që thoshin çfarëdo që të ndodhi nesër, ajo nuk përsëritet më, tha, se ka qenë ndeshje perfekte nga ne, tha. Ai ndeshje më bukur. Nuk kthehet më dot, tha. Por ajo që thotë Redi është e vërtetë, do ishte mirë për të gjithë neve për të parë një gjysmëfinale të madhe që të shikonim duelin mes fushës. Zoti Spao, Itali-Spanjë gjysmëfinala e parë nesër në orën 9. Çfarë presin? Unë mendoj që Italia do bëj lojën e vet, këtë që ka zhvilluar gjatë gjithë ndeshjeve të kampionatit evropian, pasi është në formë të mirë. Më thonë ekipi italian është nga më të mirët, mos më i miri. Beteja do bëhet mes fushë, por prapë mes fushë shikoj Italinë pak më dominante se mes fusha e Spanjës. Lojtari kryesor është Jorginho, i cili e organizon lojën nga pjesa afër mbrojtjes, nga pjesa afër. Domethënë ka aftësi ta organizojë lojën në distancë dhe jep mundësi edhe Verratit, edhe Barelës që të hyjnë tek zona e penaltisë. Me shumë në zonën e 16-s për ta ndihmuar sulmin. Kurse tek Spanja Busquets është në formë të mirë, edhe Spanja ndjeu mungesën e tij në fillimin e kampionatit evropian. Por dy partnerët që ka, njëri është i talentuar, por është prapë në moshën e adolescentit, i vogël. Ka shkëndijë shumë të mira për të bërë lojtar i madh. Kurse Koke nuk ka qenë formën që e kemi parë gjithmonë, ose në formën që ai ka dhënë ke Atletico Madridit gjatë këtij kampionati. Kështu që besoj se nga beteja mes fushë është e favorizuar Italia. Pastaj mos harrojmë, Italia ka një mbrojtje të shkëlqyer, ka një problem me Spinazzolen, por besoj do të luajë Emerson, i cili nuk është se ka tipare të këqija, e ka treguar veten dhe edhe mbrojtësit italian i kanë këto aftësitë që ta lçojnë ato topin e saktë, hapin bukur lojën dhe ata të dy. Dyshja Chiellini me Bonucci ka treguar që pavarësisht viteve që kalojnë, jene dyshja më e mirë për mendimin tim në qendrën e mbrojtjes. Një mendoj që Italia është e favorizuar. Po, shtypi spanjoll Nazarko kur referoi se ndeshje, na kujton gjithmonë ndeshjen e Italisë me Austrinë, ku Italia u ndjej çik në vështirësi dhe thanë, ndoshta është prapë një situatë e ngjashme. Sa vlen kjo? Nuk besoj që vlen shumë, nga ajo që sa kuptoj unë nga futbolli. Mua Italia, pavarësisht lëvdata, më duket një ekip që se do bëjmë një paragon kështu, si ato nxënësit që marrin një notë 7.5 deri në 8, po e kanë të vetën. Domethënë, nuk janë të 9-s dhe të 10-s, kanë të merituar. Por atë 8-ën e kanë të merituar dhe ti mund besosh te stabiliteti i tyre. Pra i mungon ai luciditeti i ekipeve të mëdha, domethënë Italisë të viteve 80 që duke u bazuar te stili i vet. Prap gjenin ata Paolo Rossi, gjenin Totin, gjenin ata të mëdhenj, një Itali harmonike, po që gjithsesi në momentin që flasim ka një ekip shumë është e notës 8, domethënë që Spanja nuk e ka, është kur pash atë të vitit 12 që shkatroi Spanja, që është në zenitin e vet dhe Italia në fundin e vet, unë besoj që kjo Itali ka pak e përsi ndaj Spanjës, e cila ngjan një, po themi një vegle, një fizharmonike që nga përdorimi i madh fillon dhe të shfryn. Domethënë është një kam ndjekur këta komentatorët që thonë që Italia po e ngjan gjithnjë tepër Spanjës, po unë nuk e besoj. Italia në pikpamje historike domethënë ka forcuar atë ekipin e vet mbi filozofinë e Herrerës, që ka përmirësuar, po i ka ngelur si stof nacional, dhe që në vitet 80-90, edhe në vitet 2000, në momentet caktuara, e ka përmirësuar, e ka modernizuar si stil. Por besoj që nuk e kalon notën
8 dhe ai vëzhgimi mbi Austri-Spanjë, besoj Austri-Itali, besoj që do thotë që po të kishte një ekip pak më të ashtu, po kjo Spanjë nuk është aq e fuqishme. Megjithatë besoj që nesër do të vendoset nga aspektet taktike të tilloj. Kush bën gol i parë fiton. Kemi marrë shkas nga prezenca juaj sot në studio dhe kemi organizuar një super sondazh sportiv. Sondazhi sotëm nga Bledi, vajzat posesive e kanë më të lehtë të komandojnë partnerin e tyre futbollist apo shahist. 40% të votuarve është për futbollist, ndërsa 60% për shahist. Pra na rezultojnë shahistët më të kontrolluar nga vajzat posesive. Sipas sondazhit tonë nuk ka përfunduar akoma, ndoshta ndryshon rezultati deri në fund. Sporti më individual në botë quhet shah. Po, dhe luhet nga mosha 6 vjeç derisa të vdes. Po, ai të zgjuar sa ata si u pak, do thot pak dhe është në ato vite ku njeriu do të thot dëgjojeni Nazarku se mos ndryshon sondazhi se keni votuar fluturon në hajër. Kështu që është shumë e zorshme, domethënë ka dy faktorë që nuk shkojnë këtu. Zakonisht e ha ose posedohesh në ato vitet e rinis. Po shahu ka jetë gjatësi më të madhe dhe sport më individual. Është më i poshtër se futbolli. Kështu që në rast se bie në atë të shahut, po themi për anë negative, ka mundësi të biesh në rrjetin e shahistit, po anasjeta është shumë e vështirë. Pyetje me spec. Nuk ndodhin dramat e shahistët në këto marrëdhënie se sa të futbollistë. Kemi një madhe për zotin. Elbi, si e parashikojmë ndeshjen nesër dhe duhet thënë që superkompjuteri që merret me performancat dhe statistikat e skuadrave që marrin pjesë në këtë Europian, nxjerr favorite Italinë. Në ndeshjen e nesër. Po, në ndeshjen e nesër. Shiko, mendoj që do jetë një ndeshje tepër luftuar dhe to puna statistikave, domethënë është pak mirë që në këto kompeticione ku hyn dhe pak ana psikologjike dhe ana e ndeshjeve direkte që mos t'i marrim shumë parasysh, përgjithsesi janë një faktor tregues deri diku. Është për të thënë, është një ndeshje gjysmëfinale dhe me lojtarë që të dy ekipet kanë në kontingjent, kuptohet, është një ndeshje që do jetë tepër luftuar. Mendoj se Italia është më favorite, jo për shkak statistikave, por dhe për shkak të intuitës që ajo ka për të fituar ndeshje të tilla, për të zgjidhur situatat vështira. Aq më tepër duhet thënë që Italia ka dhe mundësinë që të luajë, pra në një lojë të bëjë dhe disa mënyra loje, pra mbrojtjet, luajnë sulm, presoj poshtë, presoj zonal, pra ka shumë mundësi, kurse Spanja, ai që na ka treguar deri tani, na ka treguar që qarkullon mirë topin, ka një mbrojtje ku një sulm i mirë mund të bëjë dhe xhiro, ka ca lojtar krau të cilët i ka tepër potent, wingerat flas, edhe mbrojtësit e kraut, dhe krosojnë shumë mirë, por ndërkohë nuk ka një sulmues që të konkludojë. Gjithsesi, do të kemi edhe pak parasysh anën emocionale që këto ekipe vinë. Pra, Italia gjithë e dim, ashtu si dhe Anglia, vinë me euforinë e një fitore të mundshme. Kjo e akumuluar në base dhe nga mënyra se si ky kampionat ka rrjedhur, me ndeshjet që kanë zhvilluar nëpër grupe dhe më tej. Por nuk do ta harrojmë që Italia përbëhet nga lojtar tepër cilësor, tepër ekspert dhe shtok të qershi mbitor që shumë veta nuk e përmendin që është stafi teknik. Stafi teknik me në krye Mancinin, i cili ka si ndihmës Vialin, pra një njeri tepër të madh në botën e futbollit, po ashtu një profesionist shumë i madh. Kemi Orialin, kemi dhe Lombardon. Pra këto janë 4 emra të mëdhenj në Itali, në botën e futbollit italian, por ndërkohë janë dhe 4 shok. Janë shumë miq me njëri tjetrin dhe nga koha Sampdoris kemi bërë kronik para pikërisht, kjo misi bën të mundur që edhe të reflektohet e grupi, i cili është një grup i cili ka një eufori që unë uroj që mos ndalet tu, paktën ta shikojmë deri në finale. Po gjithsesi përballë Spanjës e shikoj pak më determinues Italinë për shkak të mënyrës se si ajo mund të zgjidhë. Urojmë që të kemi ndeshje tepër interesante. Dhe gjithë idetë e miqve tanë, e çunave tanë koincidojnë me atë të superkompjuterit. Keni mendje kompjuterike në farë. Dhe që i pas kemi gjithë tifoz italian. Ja të kemi statistika që tregon superkompjuteri. Kemi kolonën me gri, tregon se duhet se shkojnë deri në finale, ndërsa kolona me gold janë fitueset, skuadrat fituese. Fituesi, Debora, gjithë shanset janë që Italia-Angli shkojnë finale sipas superkompjuterit. Ja ku e ke Anglia 73, Italia 65. Kompjuteri ka parasysh performancat e ekipeve, si kanë ecur në këtë Europian, dëmtime, gjithë gjërat pak a shumë dhe e jep Anglinë të parën me shanse për të shkuar në finale. Bëj një pyetje? Kludhen. Ai kompjuter është prapë që tha që Franca dhe Belgjika
favoritët kryesorë apo kanë vu kompjuter? Njëti kompjuter. Është njëti kompjuter. Në faza të ndryshme ka Po që ai kompjuter. rezultate të njëjtë. E di çfarë po vjen të bëj një pyetje me spec, një pyetje me spec. Pyetje me spec për Redi Jupin. Kështë të marrë malli për këto. Spanja ka arritur deri këtu prej 1. Trajnerit, 2. Skuadrës, 3. Penaltis që humbi Mbappé, duke pas parasysh apo ati që bida ulles nga Spanja në stadium. Kjo e 4 me Manoles. Kjo e 4 me se. Vdekur akoma? Jo, aja t'jesht. Unë mendoj Se që këtë Mbappé se këshë marruar ne, po të kështë bo penalti Mbappé, ka si ishte më Spanja, ishte Franca këtu se. Spanja me mënyrën e lojës që ka Manush, vetë në një që nuk e do futbollin, mu mos ta doj këtë skuadrë. Unë mendoj që të gjithë mund bëni pak më tepër. Trajneri mund bënde pak më tepër, duke thirrur dhe disa lojtarë të cilët nuk janë atje. Nuk e dian politika e trajnerit apo të institucionit. Por ne po ja veshim trajnerit. Unë mendoj që Sergio Ramos duhet ishte aty. Kishe nevojë për një gjë të tillë. Këtu po është trajneri, ka iden që ai nuk donte, atje i thon vaka sagrada, lopë të shenjta, do me thënë nuk donë në skuadër nga këta super senatorët që bëjnë i çik gjys trajnerin. Ai që në fillim u fol shumë nuk donte. Këta tha nuk donte Realit, po s'është e vërtet. Dhe i vetmi ishte rasti Sergio Ramos, shfrytëzon faktin që ishte i dëmtuar, po mund të pritet siç prisi Busquets. Mund të ishte edhe në Asensio në një nga këta tjerë, Ai Asensio e kanë pa dobët. Ai dhe Iskon për zotin e Cristiano. Që Spanja, kështu si shkoi europiani, mund të shkonte pak më tepër dhe mund të ishte edhe në lart në kotim. Në qoftë do të kishte skuadrën pak më të plot, po themi, dhe do bënte diçka më tepër dhe trajneri dhe grupi i lojtarëve, apo jo. Nëse do ishte Morata pak më mirë, po themi, tani unë nuk mendoj që Spanja me lëvizjen futbollistike që ka, ta quajë gjysmëfinalen sukses, apo jo. Qartë. Nuk është sukses. Jo, duke pas parasysh çfarë lloj viti dhe si vinte. Po çfarë lloj viti? Çfarë kuptimi çfarë lloj viti? Ndryshuar 90% e ekipit. Skuadra e re. Po më punë marrë o Manush. Gjithë nga 22 vjeç. Në Spanjë janë 2 klubet më të mëdha në botë. Tani, lëvizja futbollistike spanjolle ka 2 klube më të mëdha në botë. E vërtet. Pra nuk ka klub më të madh se Real Madrid dhe Barcelona. Neve çka kampionati kemi dhe pretendojmë të bëjmë një kombëtar të mirë. Imagjino pak tani ti, kur ke 2 klube kaq të mëdha. Dhe unë mendoj që ata mund ta shfrytëzonin pak më tepër dhe pak më mirë televizje, duke parë si shkuan tjerë, sepse doli Franca jashtë, po themi doli Belgjika jashtë, dhe ky do ishte një vit më i mirë, nëse skuadra do ishte pak më plot dhe pak më ndryshe. Kështu që unë nuk mendoj që spanjollët, lëvizja futbollistike spanjolle kënaqet me gjysmëfinale. Dhe nëse ata dalin, do i bëhet kjo analizë që i bëra unë tani. Pra do i thonë, pse nuk more këtë, pse nuk bëra atë. Do filloj sulmi ndaj Luis Enriquez, patjetër. Jo, ndaj lëvizjes të gjithës. Edhe grupi lojtarëve do anathemohet. Kjo është e vërtet. Aristela, ja te kemi dhe tabelën që bookmakersat e kanë dhënë në versionin e tyre. Kemi Angli në vend të parë me 2.75, Italia në vend të dytë me 3.25, Spanja me 4 dhe Danimarka me 5. Këtu s'është kompjuter, këtu janë ata që i dhimbsen lekët. Këtu janë ata anglezët që mund jetë mirë se është ekonomi. Ai që kompjuteri që janë këtu tani s'ka kallata. 1.000 lekë për Spanjën, merr 4 po doli, po fitoi. Dhe me koeficient Franca dhe Belgjika dhe Gjermania ishin shumë lart. Po ishin më gëzim ishin më. Ato janë për të tani 4 skuadra kanë ngel. Ato janë, po të ishin se ato janë të vërteta Manush, nuk kemi nevojë me pandeshjen. E ka fituar Anglia kampionatin dhe dyta deri Italia. Po puna është nuk dim gjë. Pastaj është. Po prandaj është bukur kjo histori që s'dim. Manush. A është botë tjetër, kush do ti falet asaj kishe, ti respektoj shifrat. Shifrat e kemi thënë herë, nuk i thon gjitha të vërtetat. Të çojnë deri diku, po nuk thon të vërtetën e madhe. Gzim, se ti edhe unë se dum kapitalizmin se e kena mësuar që në shkollë. Tani kjo është bursa e futbollit. Ata thon, zotëri. Sa herë është përmbysur bursa? Ata janë statistikat. Sa mund të përmbysur çdo herë. Por futbolli prandaj shohin, po dinim rezultatin do bënin Top Arena. Futbolli është prandaj është i bukur sepse është edhe i paraqitshëm. Jo vetëm futbolli, por ka përshtypjen që gjithë sportet janë të tilla. Ne gjykojmë mbi bazën e dhënave që kemi deri para se të zhvillohet. Kjo ka logjika apo jo Mondo, sipas teje? Unë mendoj që Spanja ka marrë maksimumin arritur në gjysmëfinale me ekipin që ka. Mos harrojmë është një ekip në rinovim pothuajse tërësor. Mos harrojmë që edhe Barcelona edhe Real Madridit këto 2-3 vitet e fundit janë me rinovim edhe në halle. Ka probleme në mbrojtje, pson gola shumë, Spanja, e ka treguar edhe në kampionat evropian. Ka probleme në sulm, lojtari që ka në kryet sulmit Morata
Herë ka qenë efektiv, herë ka rënë, ka qenë krejt inexistent në fushë. Kanë bërë 2 herë nga 5 Sa edhe gola. trajneri nuk di këtë të aktivizoj. Kanë bërë 2 herë nga 5 gola. Atë Nuk mund aktivizoj ngelesh Morata. Sarabian, atë aktivizoj Moratën, atë aktivizoj atë tjetrin. Delolmon. Ai që zëvendëson Sarabin është Delolmon. Ferran Torres është krau tjetër, po. Ferran Torres. Ndonjëherë fut që të tre së bashku, kështu që edhe i paqartë mendimi im ndron shpesh është që Spanja shpëtoi nga Kroacia, e kaloi me fat, me Zvicrën duhet ishte eliminuar. Kartoni i kuq ishte i paparashikueshëm, i papranueshëm, sa të gjithë ekspertët që e kanë komentuar ka thënë ishte një çmenduri nga arbitri anglez. Ai kur nuk e jep dot atë karton kuq në Premier League, gjeti rastin edhe në kampionat evropian. Kështu që mendoj që Spanja e ka përmbush misionin, pavarësisht se tifozët, po vërtet, tifozët do të duan që të shpallet kampion në Spanjë, edhe federata, por me brumin që ka, mendoj që ka arritur maksimum. Me thënë drejtën, unë po shpresoja shumë që Zvicra ta mund të Spanjën. Po do kishte Zvicra Itali. Duke qenë që edhe kemi çuna shqiptar, do mendoja sikur ishte pak dhe fitore e jona deri diku. Do na pëlqente Zvicra, po. Megjithatë në lidhje me gjysmëfinalen e parë ditën e nesërme, mendoj që edhe unë ndaj të njëjtin mendim me çunat në studio që Italia është pak deri diku favorite për të fituar, edhe për faktin që Italia që prej 2018-s vjen nga një sër ndeshjesh të fituara pas një humbje dhe nga ana psikologjike ndoshta ekipi është pak më i fort. Dhe nga ana tjetër Spanjën e shikojmë që i shtyu ndeshjet me kohë shtesë, me penalti, pra e pati pak të vështirë të arrinte gjysmëfinalet. Mendoj dhe dëshiroj që Italia tjetë në finale, edhe nëse flasim nga ana tjetër gjysmëfinalen e dytë, besoj që Anglia ka pak më të thjeshtë se sa Italia për të shkuar në finale. Dhe Italia-Angli pastaj, kjo është pak si me spec dhe mund, sepse duke qenë që edhe ndeshjet luhen në Angli, besoj që Anglia ka pak edhe këtë avantazhin e të luarit në shtëpi. Kjo historia e lojës në Angli ka një tjetër diskutim madh, se nuk lejohen me shku tifozat as italian, as spanjoll, as danez. Vetëm ato që jetojnë në Angli italian. Diskutim dhe problem shumë serioz. Gati sot se e japim qik bashkë mundos se tifozët Spanjës sot shkonin, si ka mundësi që zyrtarët e Federatës Spanjolle nuk i fektokan dhe këta kanë drejt ikin stadium. Ne tifozët e vërtet nuk i kim dot. Që ta marri Anglia. Po bëhen gjitha përpjekjet. Po bëhen. Po në fakt... Konspiracioni madh atje. Gjitha ndeshjet i kaluar në Wembley, tifoz nga jashtë nuk vinë, do të luhet vetëm me tifoz anglez. Megjithatë, Anglia ka një ekip nga më të mirët në këtë kampionat dhe është rasti më i përshtatshëm, më i miri për ta që të thyejnë atë mallkimin që s'kan fituar në një Europian. 66 s'kan fituar. Hajde inshallah i fyn. Haroj dhe një arsye tjetër, mundi që Boris Johnson ishte ai që thyu Superligën në klubet angleze, që i ktheu, i detyroi. Po për Superligën, po. I ka bërë nder shumë madh UEFA-s dhe ne po. Dhe që po nga ana tjetër e njëjtë flitet edhe për Italinë, duke qenë që edhe fitoi dhe Eurovisionin, duke qenë që ka qenë vendi më i prekur prej Covidit, thonë që duan t'ja japin këto trofet, ka histori konspirative nga Nuk po them që këto gjëra do të vendosin se kush fiton kampionatin. Këto janë elemente ndihmues. Që japin një dorë, por nuk janë këto dominantët. Madje mund thuash që edhe fakti që Anglia do të luajë në Wembley është një presion psikologjik më i madh mbi lojtarët. Dhe Anglia në Wembley ka bërë 4 gole në Romë, bëri 4 gole në ndeshje. Dhe mund të kthehet në fund. Kështu që to janë fika me surprizë. Para se të kalojmë ke Jemini, se s'kam prezantuar me të madhin e të mëdhenjve, një pinjoll të muzikës shqiptare, një farë Lamberti Organxhi. Ma prezanto qik mikun ti, ma përshëndet. Pëlqeu besoj, edhe është kemi këtu. A bëjmë qik pauzë, pimi qik ujë tani, se pjesa parë, si thua? Me që jemi në mbyllet të kësaj pjese... E dëgjoj, para se të shkoj ke hedhi, një dorë të rritë për Alesia Bamin. Falenderit ma shumë. Bëbëtë, i që këtë bëqik rëdollimin. Këtë bëjdo të shmishko. To, hedhi. Është momenti sponsorit ton general Hell Energy Drink. Nëse konsumojmë pije energjike e bëjmë për 2 arsye, për të ndetur zgjuar dhe për të fituar energji. Një pije energjike me cilësi të lartë përmban të paktën 32 mg kafein për 100 ml për të na stimuluar.
sheqer të vërtet që na energjizon dhe lloje të ndryshme vitaminash dhe aminoacidesh. Ato nuk duhet të përmbajnë konservues. Produktet e shijshme të Hell Energy të prodhuara në një nga fabrikat më të përparuara të Evropës plotësojnë të gjitha këto kërkesa dhe nuk kemi mbaruar, pasi çdo kanaçe Hell prodhohet nga alumin i riciklueshëm, sepse është Hell dhe Hell gives you power like hell. Ja ku e kemi. Me Hell freskojmë se tash më uri pak përpara. Faleminderit. E mbyllim pjesën, kështu që pjesën e dytë kthehemi në Top Arena me një ekskluzive. Qa presim atje? Është pjesa ime preferuar, Manush, këndim. Keni super surpriza dhe Debat me lajme. këndi. Dhe punja për të gjithë ju. Këtu, për 2 minuta. Ose largoni. Suaj.